mirë që po i them, ata që i prekni, unë se unë foli diçka, ose them diçka dhe jam në raki, jam në alkohol, marrë e kuft. Por a pikë e dyta, ju e dini që kur pi alkohol, jam tjetër mirë, edhe apo kuptoni, dje kum nejt në TikTok shumë, e kum i bëtrajt, do më thonë kum nejt, pisa boj, dina shumë kum nejt, dhe kum pi të ditën. Nuk jo mirë. E di mirë si për jetë, si ma vdyli me kohë normal, nuk ju ofendon, as nuk ju shon, as ju thet kurrë, po edhe mu po më shojnë shkrejt, po më ngucin, o burr, se se nguci kërkon, ju e dini mirë çfarë njeri jam. E janë do moca, është një mocë e Zvicrës, një laper i Zvicrës, ai pisa bohi dina kështu më mrunë, veç bën me me këtë senet mi qetë. Allahu e dënoft, Allahu mrena mos e lash, mos e lash, dhe mos e lash me hi. O Zot, ja qoftë në taksirot, ati far laper, ati far rrogoqi. O burr, unë jam gjendje të depresioni që as me flejt, as me hongër, as me pisme. Dhe me që kjo alkoholi, po më duket që po ma, po ma nimon pak. Edhe hollën me njek, mos bën me hi as në TikTok, po s'po muna me nejt pa hi, besoni, qyre. Unë si jam hi dhe ishte ashtë sa njeri, hajde hem poshtë Zoti, që shi, a je mirë, a ki nevojë që ka për ndihmë, a ki ato, o burr. Mani mërë se më keni gjinë tonë shpi mërë burr, se s'ka një që s'ka gabime. Unë e shketi bëj gabime ku veç kur po pi raki, po jo pa pi raki, pa bo sende, atë po bëni gabime. Mos të para gjykoni bre, se doni më pru me zhduk për kësaj jete bre. Pa keni mërzit jetën, pasha Allahi bre. O vallahi një ro, jo do, se do në bona alkoholika o bona. Moni bre, se të keni pak gjëna të zotë, burr, një vllo t'ju që po i bëni. Mos më lemni bre vllo rahat. Lemni rahat, amoni u kuft. Lemni rahat o burr, se normal kur të video të më shonë, të më ngucni, të më gjuni akullore, normal që ku me shoh, ku me fliqe, ku me bo marrina, se po më shtin ti mërë burr, ti. S'po më leni rahat në shtëpi tem o burr.